Ekuacioni i rrethit pjesa e 6. Të shkruhet ekuacioni tangjente së rrethit me ekuacion x minus 1/4 plus y plus 3/4 baras me 25 në pikën P me koordinata 4 minus 7. E rishkruajmë dhe njëherë ekuacionin e rrethit duke paraqitur treshin si minus 3 dhe duke patur parasysh formën e përgjithshme të ekuacionit të rrethit, mund të përcaktojmë koordinatat e qendrës së rrethit që janë 1 dhe -3 si dhe rrezën e rrethit që do të jetë 5 njësi. Pra në një sistem koordinativ mund të prezantojmë rrethin ekuacionit i të cilit është paraqitur tek ushtrimi ynë, qendra e tij është pika C me koordinata 1 -3 dhe rrezja 5 njësi. Pika P me koordinata 4 7 që i jepet tek ushtrimi ynë është një pikë që i takon rrethit dhe kjo mund të provohet pra dhe në mënyrë algebrike duke zvendësuar koordinatat e pikës P, 4 dhe -7, pikërisht tek x-i dhe y-i i ekuacionit të rrethit. Pas këtij zvendësimi do konstatojmë që ana e majtë e këtij ekuacioni është e barabartë me anën e djathtë dhe kjo do të thotë që pika P është një pikë që i takon rrethit. Në qoftë se do të ndërtonim tangjenten në këtë pikë P me rrethin, kjo tangjente do të jetë pingule me rrezën e rrethit. Në vazhdim do të kërkojmë të gjejmë pikërisht ekuacionin e kësaj tangjente. Për këtë marrim një pikë të çfarëdoshme, një pikë M, koordinatat e së cilës po i shënojmë x dhe y, dhe nëpërmjet pikave C, P dhe M po përcaktojmë dy vektor, vektorin CP dhe vektorin PM, të cilët do të jenë pingull me njëri tjetrin. Pra mund të shkruajmë që prodhimi numerik i këtyre dy vektorëve do të jetë i barabartë me 0. Prodhim numerik të cilin mund ta shprehim dhe duke përdorur koordinatat e vektorit PM dhe ato të vektorit CP. Pra mund të shkruajmë x i PM-s shumëzimi x-in e CP-s plus y-in e PM-s shumëzimi y-in e CP-s baras me 0. Mund të gjejmë fillimisht koordinatat e vektorit PM. Pra kemi si koordinatë të parë x-in e mes minus x-in e 5 dhe si koordinatë të dytë y-in e mes minus y-in e 5. X-i mës dhe y-i mës janë përkatësisht x dhe y. I bëjmë këto zvendësime tek kjo pjesë e barazimit dhe x-i pës dhe y-i pës janë 4 dhe -7. Pra pas këtyre zvendësimeve përcaktojmë si koordinatë të parë të vektorit PM x minus 4 dhe si koordinatë të dytë y plus 7. Me një arsyetim të ngjashëm, vazhdojmë me përcaktimin e koordinatave të vektorit CP. Kemi si koordinatë të parë x i pës minus x i ces dhe si koordinatë të dytë y i pës minus y i ces. Nga zvendësimi x i të pës dhe y të pës me 4 minus 7 dhe x-in e ces dhe y-in e ces do ta zvendësojmë me 1 dhe -3. Duke kryer mëtej veprimet, përcaktojmë si koordinatë të parë të vektorit CP treshin dhe si koordinatë të dytë -4. Atëherë duke ju rikthyer edhe një herë paraqitjes së prodhimit numerik të vektorëve nëpërmjet koordinatave dhe duke bërë zvendësimet, do të marrim këtë barazim ku kemi zvendësuar x-in e vektorit PM me x minus 4, x-in e vektorit CP me 3, mëtej kemi zvendësuar y-in e vektorit PM me y plus 7 dhe y-in e vektorit CP me -4. Atëherë nga kryerja e veprimeve përcaktojmë ekuacionin 3x minus 4y minus 40 baras me 0 si një ekuacion që përfaqëson pikërisht tangjenten e rrethit të ndërtuar, të rrethit të dhënë nga një ekuacion, pikërisht në pikën P me koordinata 4 dhe -7.